Përshëndetje nxënës të dashur. Sot, së bashku me mua, mësuesën Vjollc do të mbajmë një orë të ushtrimeve. E njësia mësimore është të gjejmë zbritësin dhe të zbritëshmin e panjohur. Joni e mendoi numrin X. Nga numri X zbriti numrin 2435 dhe fitoi ndryshimin 1547. Pra, nga të dhënat formojmë barazimin. Pra, përderisa nuk e dim se çfarë numri ka menduar Joni, e vendosim x minus 2435 baraze me 1547. Pra, këtu na mungon i zbritshmi. Që të gjindet i zbritshmi, ndryshimi duhet të mblidhet me zbritësin. Pra, x barazi 1547 plus 2435, x barazi me 3982. Pra, Joni mendoi numrin 3982. Ti zgjidhim barazimet. X minus 784 barazi me 2216. Pra, edhe këtu na mungon i zbritshmi. X minus 784 barazi me 2216. Që të gjejmë x-in, apo të zbritshmin, ndryshimi mblidhet me zbritësin dhe na jep rezultatin 3000. Në të njëjtën mënyrë e zgjidhim edhe detyrën e dytë. Edhe tek detyra e dytë mungon i zbritëshmi. Pra, 1380 plus 1540 barazë me 2920. Pra, edhe këtu, ndryshimi është mbledhur me zbritësin dhe kemi gjetur të zbritshmin i cili është numri 2920. Tek shembulli i tretë, e kemi x minus 886 barazë me 5648. X barazë 5648 plus 886, x barazë me 6534. Ti zgjidhim barazimet. Tek shembulli i parë, e kemi numrin 7561 minus x barazë me 2431. Pra, tek shembulli i parë e shohim se mungon zbritësi. Që të gjindet zbritësi, i zbritshmi duhet të zbritet me ndryshimin, pra x barazë me 7561 minus 2431 dhe fitojmë x barazë me 5130. Tek detyra e dytë kemi 6000 minus x barazë me 2241. Edhe tek detyra e dytë mungon zbritëse. X barazë 6000 minus 2241, x barazë me 3759. Tek shembulli i tretë, së pari duhet t'i kryejmë veprimet në anën e djathtë, pra numrin 4725 duhet ta zbresim me numrin 2541, kurse anën e majtë vetëm e përshkruajmë. Pra, x minus 3500 barazë me 2184. X barazë
ndryshimi apo numri 2184 mblidhet me zbritësin apo numrin 3500 dhe gjejmë të zbritshmin I cili është numri 5684. Njësoj veprojmë edhe tek shembulli I katërt. Së pari I kryejmë veprimet në anën e djathtë. Pra, numrin 1200 e mbledhim me numrin 80 dhe fitojmë numrin 1280. Kurse anën e majtë vetëm e përshkruajmë. 2165 minus x baraze me 1280. X baraze. I zbritshmi apo numri 2165 zbritet me ndryshimin apo numrin 1280 dhe fitojmë zbritësin apo numrin 885. Njësoj veprojmë edhe tek detyra e radhës. Së pari I kryejmë veprimet në anën e djathtë, pra numrin 5425 e zbresim me numrin 2241, kurse anën e majtë vetëm e përshkruajmë. 6706 minus x baraze me 3184. Pra, edhe tek kjo detyr mungon zbritësi. Që të gjendet zbritësi, të zbritëshmin e zbresim me ndryshimin apo numrin 3184 dhe fitojmë zbritësin apo numrin 3522. Vazhdojmë me detyrën e radhës. 4342 minus x baraze me 2151. X-i baraze. 4342 minus 2151. X-i baraze me 2191. Plotësojmë tabelën. Tek shembulli I parë, e formojmë barazimin. Përderisa na mungon I zbritshmi, e shkruaj me x minus zbritësi apo numri 380, baraze me ndryshimin 790. X baraze. Ndryshimi apo numri 790 mblidhet me zbritësin apo numrin 380 dhe I zbritshmi është x baraze me 1170. Në të njëjtën mënyrë zgjidhet edhe detyra e dytë. 1240 plus 685 është e barabartë me 1925. Tek detyra e tretë na mungon zbritësi. Që të gjendet zbritësi, duhet të zbritshmin ta zbresim me ndryshimin. Pra, 5365 minus 2435 dhe zbritësi është 2900. 3685 minus 2548, pra zbritësi është 1137. Tek shembulli I radhës, na mungon I zbritëshmi. Edhe njëherë. Tek detyra e radhës, na mungon I zbritëshmi. Pra, që të gjejmë të zbritëshmin, duhet ndryshimin ta mbledhim me zbritësin, pra, ndryshimi është 3250 plus zbritësi 1347 dhe I zbritshmi është 4597. Që ta gjejmë zbritësin, duhet
të zbritshmin apo numrin 7667, ta zbresim me ndryshimin apo numrin 4832 dhe gjejmë zbritësin i cili është numri 2835. Edhe tek shembulli i fundit na mungon zbritësi. Pra, të zbritshmin apo numrin 3956 duhet ta zbresim me ndryshimin apo numrin 2874 dhe fitojmë zbritësin apo numrin 1082. Nxënës të dashur, ju faleminderit për vëmendjen. Deri në njësinë e radhës, miru pafshim!